këtë rrethonave të mrenshme politike. Ajo që ka unë po mujë me vrejt prej këti aksioni, është që, dhe më thonë, pi provokimit që ja ka bo Serbis momentalisht, tregon që kjo ka me reziku dialogun me Serbin. Unë e kam një përshtypje që Kryeministri Kurti e ka pa që Kosova është në një pozicion shumë pafavorshëm për me vazhdu negociatat, për shkak të negocimit kesh që u bodej tash, për cilën besoj unë edhe ju pajtohemi plotësisht. Në anën tjetër, Vučić e ka pa që me Kosovën mos mund me vazhdu qysh ka negociu dhe i tash. Me paraardhësit e zotit Kurti. Edhe tashti, kjo, po më duket mu qëte dy palët, për arsye krejtë të ndryshme, kanë shumë interes mos me i majtë pak të në këtë kohë negociatat. Dhe mu po më doko që jena të shku drejt prishës së negociatave. Nëse Kosova vazhdan me veprimet e veta për me zbatu rendin edhe ligjin, Serbia në anën tjetër po qëtë kushte për dialog, si që pa dhe më thonë kushtet e Vučićit, edhe pse në fillim kështë e paralemru masa, cilat nuk i mori, thanë që e kanë gjandarmërin gati, nuk e pa më kërkun. Po nuk menoj që guzojnë, sepse kishë me qenë një avantur paka shumë se e vitit 99. Të më thonë, a ka shanca që nësë këna me pas negociata shumë shpejt me Serbinë edhe që problemi ka me meti ngrim, që kështë të ndardan më liqaj me cilë nuk pajtova që ditë reshtë? Jo, unë si më pajtu me konceptin që negociatat si proces në vete do t'i shërbim vetë vetës. Edhe si më pajtu me faktin që për arsye se ne kemi afate, që pa marë parasysh se cili është kualiteti i zbatimit të marrë veshjeve, ne do të me vazhdu me proces. Kështë ka kandodhë tash në veri, është mu zbatim i një marveshje të nënshkruar në Bruxelles. Të me thonë, i ketë gjithë oponentet e Vučićit nga pala sërbe, qëfë në Serbi, apo edhe në Kosovë, sërbë të Kosovës, si që është ish politikanja Rada Trajković e të tjerët pastaj në Serbi, që kanë deklaru që kështë ka pëndodhë në Kosovë është me nënshkrimin e Vučićit. Për arsui se a i ka pranu në vitin 2016 se e ka këtë afat 5 vjeqar për të pranu targat e Kosovës, gjithësisht për të pas mundësi televizis e lirë të automjeteve. Dhe tash në rethonat aktuale, është zbatim i një procesi i cili mirë ose keq, më shumë keq se mirë, si ka ndodhë në vitet e fundit, është nënshkru në Bruxelles. Tash, për të thënë se këtë njëna duhet dialogu, këtë debat, apo këtë artikulim e kom pasë në vazhdimësi edhe me përfaqësues bashkisë ndërkombëtare. Për shembull, kur kanë ardhur dhe kanë kërku me insistu që dialogu duhet më vazhdu. Edhe pyetja ime në vazhdimësi është për çfarë? Për çka? Për me thonë që dy lider, kush do qofshin ata, përfaqësues të popujve ose të shteteve, Serbisë dhe Kosovës, po takohen dhe ka proces, apo ka një marrëveshje e cila nënshkruhet dhe ne nuk e dim se çka prodhon ajo marrëveshje ose e dim në letër, por në fakt nuk zbatohet. Njëjtë si kursas me zotimet të Washingtonit që një mori prej tyre, apo për kundrit fakti që kemi pasur paljen kosovare nga ana e ish qeveris që u shpall jo legjitime, qeveris Hoti, do më thënë të përkushtuar në atë marveshje, Serbia me njëherë ka shkel. E ka ndodhë në vazhdimësime gjitha marveshjes. Tash për të pas një proces, sa për të pas proces, e për të tënë që dialogohet, nuk e di interesi kujtë është. A do më thënë kjo që lëvizjave të vendosin këtë rast qeveria, grupi